është e ishme, nuk është e ishme kushtrëm mos me nguru me bu dialog me Serbin e me nguru me bu dialog me kryeministin tanë. Është e pahishme për atë parti dhe mu më vjen kes që PDK është në atë gjendje dhe nuk po shoh shpresë që ajo parti do të arritë të këndellët. Me çfarë duhet bënte sipas juve PDK? Të shkonte në dialog ose të thotë çndrimet e veta. Në takim me Kurtin. Po pse jo? Mos pajtohet asgjë me ta. Le të kritikojnë dialog. Le të thotë ti ke thonë një herë negociatave. Dhe ti thotë gjithçka, edhe në fund le të thotë ditën e mirë shkova. Vesh po ta shef më ardh. Në dialog i ka ftuar. Po ta shef më ardh. Po shkoj. Ku e keni kuptuar ju se i ka ftuar për dialog? Sa ti i thot për marrëdhëniet me Belgjikën? Do të aty nuk e përmend dialogun me Serbinë ftesë. A me Belgjikë? Ftesën për partitë opozitare. Pikërisht kryeministri i vendit nuk thot e jani bashkërendohemi për dialogun me Serbinë. Thot un kam qenë në Bruksel, i kam pas disa vizita të suksesshme. Ka kalkuluar bon Bruksel. Atje kom fol për marrëdhëniet me Belgjikën. Lëm se të ngoha. Jo, ja, s'u ngoha, s'u ndërpreve. U taku me qeveritarët e Belgjikës. Kjo u ka shpjeguar. Ku është fjala dialog me Serbinë në atë ftesë? A e di? Po bashkërendim për dialog me Serbinë, marrëm ftesë.